Ndërtimi një kalçetoje brenda një zone të banuar ka sjell përplasje midis banorëve të zonës dhe personit që e ka në përdorim. Përplasje se tuk shpirti mas ka. Tim ka qenë në rajon policisë, kem mas ka, kem kamikaz. Seri, ti e di që nuk e ke zgjidhur problemin. Po na i na afru edhe me gjujt, edhe i na tërheq kamën. Duhet me dash hapin prej sheqerit zotnin se nuk bën. Unë nuk kum desh deri në gjakder dhe me shku se nuk do ta linsha deri në fund. Gjithë komunitetin kam do ta ngrinja. Janë rreth 70 krye familjar të kësaj zone, të cilët, pasi kanë firmosur një peticion, i janë drejtuar institucioneve të ndryshme, por deri tani, gjithçka ka rënë në vesh të shurdhër. Sipas banorve, ato e kanë të pamundur të gjejnë një moment qetësie në shtëpitë e tyre, pasi para dite ky ambient përdoret nga fëmijët e një shkolle jo publike, ndërsa në orët e vona të mbrëmjes, nga grupe të ndryshme të rinj. Ne nuk mundemi me jetu këtu me të zhum që bëhet nga kjo fushë që është bën këtu, mëna lagjëston. Ditën luajn futboll fëmijët, natën luajn të rriturit deri në orën 02:00 të natës. Zhumi që ngjoni. Po këto janë fëmijë, po po vinë djem të ri, na dhena detyrushëm të millim me deri penxherë të gjitha. Se kur kris topi këtu, nga forca topit, penxherët bëjnë dridhje. Nëse ky shqetësim nuk gjen zgjidhje, të indignuar banorët kërcënojnë se do ta zgjidhin me vetë gjyqësi këtë çështje. Ne presëm që problemet tona të zgjidhë shteti. Që mos në ndodhë diçka më e madhe, se njerëzit që nuk dyren më, se është mush kupa plot. Gjithë administratës e institucioneve që zgjidhet sa më shpejt kjo punë, se do shkoj deri në gjak derdi. Mos ishtë ndërhini të zgjidhet këtë problem në mënyrë shtetërore, se ndryshe zgjidhja me vetë gjyqësi do jetë shumë e rëndë. Kalçeto është ndërtuar vetëm 1 metër larg shtëpive të banuara, ndërkohë që si pasojë amortizimit të tubacioneve, urat e zeza shkarkohen në banesat aty pranë. Ndërhyrja në kohë e institucioneve përkatëse do të bënte të mundur parandalimin e konflikteve përpara se të jetë tepër vonë.